Mirëmëngjes, ju dëgjoj. Mirëmëngjes, zot. Mirëmëngjes, zot e gazetarët. Mirëmëngjes. Ju uroj gjithë të mirat edhe të përshëndes edhe për durimin dhe qetësinë që ke. Cili është opinioni juaj, zot? Probleme. E para, që të bësh politik, që të bësh politik, të bësh politik me viktimën është një krim. Pra ata njerëz që bëjnë politik me krimin, ata janë o kriminel ose janë pasardhësit e ish kriminalëve tanë në Shqipëri. U vra një fëmijë me qetësi, me durim, si prind, si edukator, këto probleme duhet të zgjidhen bashkarisht. Jo të bësh ti demonstrata, protesta, se u vra një fëmijë. Në të gjithë botën, unë përshëndes atë fosin e parë, ka gjëra të tilla, por nuk bëhet politika palë me sa gjëra që s'janë në edukatën e kombit shqiptarë. E para, e dyta, jam shumë dakord që në kanalet tuaj dhe kanalet të tjera, po dalin sa gazetarë që për mendimin tim janë në nivelin më të ulët të shoqërisë. Nuk duat për mëndemra, e kuptojnë vetë, ka nga ta gazetarë që kanë qënde bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit dhe po nga japën mendime e të tjera dhe tjera, por duhet të mendojmë në radhë parë si print, duhet të mendojmë si edukator, duhet të mendojmë si qytetar. A duhet ishim bërë më shumë dhe të vijesh rregull në përshkolla e kudo e kudo, po, çdo sistem ka gabimet e veta, ka të metot e veta, por këto zotri zgjidhin me pjekurin e qytetarit. E para. Dhe e dyta që kam dhe e maroj, të kërkojnë njës. Jo, po ju dëgjoj. Nuk mund të dali sot Sali Berisha, po, nuk mund të dali sot Sali Berisha, që thot ka vrarë Edi Rama, ka vrarë e i ka vrarë. Mund të ketë vrarë Edi Rama, po shka lën gjak në trupin e asë një nëne, asë shamin e zez, një nëne se ka lidur. A i ka vrarë me 20.000-30.000 veta, në kohën që ka qeverisur. Dhe ata që i venë, në partin demokratike ka figurat, ta thënë shkët, figurat të shkëqyra, por janë të detyruar të nështrojnë këtë njeriut, sepse a i u ka thënë, unë nuk kam doshet, unë nuk kam bërë të që ke bërë këtë, do t'i mbyllë, prandaj, nuk shkonë zodri, që të meret politika me një vrasje, me të një fëmije, për mua është një krim, mi mak nga e krim që ka ndodhur. Faleminderit shumë. Faleminderit ju që u bët pjesë dhe dhatë opinionin dhe mendimin tuaj. Presim të tjera telefonata, pa humbur kohë, me njerë bëu një pjesë për dhënë opinione dhe mendime për temën e ditës dhe jo vetëm. A duhet që pas ngjarjes së rënë të shkolla Fanoli, ku humbi jetën një 14 vjeçar, të mbyllen dy nga rrjetet sociale, pra TikTok-u dhe Snapchat-i. Cili është opinioni dhe mendimi juaj? Atëherë,